Prej 2 javës, njëri nga tragjetet prodhuestarë i linjës Durrës-Bari dhe Anasjelltas nuk ka kryer lundrime. Shkaku është bërë infektimi me COVID-19 i ekuipazhit të këtij mjeti lundrues, ndërsa nga autoriteti portuan nuk ka pasur asnjë njoftim zyrtar në lidhje me këtë ngjarje. Burime për Adrianet bëjnë me dije se nga mbrëmja e sotme, ky tragjet i udhëtarëve do të rinisë lundrimet në linjën e përcaktuar Durrës-Bari dhe Anasjelltas, ndërsa është bërë edhe zëvendësimi i plotë i ekuipazhit të këtij mjeti lundrues, i cili prej 2 javësh nuk ka kryer lundrime.